Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se vini në emisionin e radhës të zonës debatit i cili, si që e keni të njohur, realizohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit. Ne sonde do të flasim, pasi që jemi në prag të raportit të Komisionit Evropian ndaj Republikës së Maqedonisë dhe 100 ditëshit të prezentimit të arriturave të qeverisë, ne sonde do të flasim për këto problematika, si dhe disa problematika tjera që e shoqërojnë apo e përcjellin jetën politike këtu në Republikën e Maqedonisë. Për të biseduar në këtë drejtim, ne sonde kemi të ftuar profesorin universitar, analistin e mirë njohur, zotin Mersel Bilali, të cilit i dëshirojmë mirëseardhjen në emision. Mirësul që, falënderim thirrje. Ashtu ju falënderoj që pranuat ftesën të jeni mysafir në emisionin Zonë Debatit, mirë po gjithsesi dua të njoftoj teleshikuesit se ju përveç se jeni analist i njohur, jeni edhe ligjërues në fakultetin në Universitetin FON në Universitetin Shtetëror të Tetovës, më thënë jeni profesor në disa fakultete. Jeni njeriu i cili jeni më shumë i ekspozuar, më thënë, nga mediumet në lidhje me analizat politike këtu në Republikën e Maqedonisë, por disa herë në disa raste edhe jashtë vendit gjithsesi. Zoti profesor, unë dua ta filloj emisionin me atë që përmenda para prakisht, do me thënë, ne jemi në prak të pritjes raportit nga Komisioni Evropian për Republikën e Maqedonisë dhe pritjet janë në drejtim të anaj se a do t'i jepet Republikës Maqedonisë, do t'i jepet mundësi për t'i filluar bisedimet për inkuadrim në Bashkimin Evropian, ose jo. Më thënë, disa nga mediumet vendase, të cilat thireshin në burime nga Brukseli, thuajnë që Maqedonisë nuk do t'jepet rekomandim të saj radhe, kurse mediumet të afërta me qeverinë e Republikës së Maqedonisë, thuajnë që do t'jepet rekomandim për fillim të bisedimeve. Dhe në këtë kontekst, më thënë, njerë filluan edhe akuzat e ndërsjela kush do t'jetë fajtori dhe kush për suksesin dhe mos suksesin. Në këtë drejtim, çfarë mund presim? Mund presim që Maqedonisë të jepet rekomandim për fillim të bisedimeve? Së pari rreth konstatimit tuaj se jam të jetë i eksploatuar mediume, ajo jo si jam shumë i dishëm, por faktë jam konsistent pra në qëndrime dhe për fatë keq ambienti pra tu medialë shtetit i mbiu dhe ekziston një frikë pra për shprehjen e mendimit dhe vetëm njerëzit të cilët i nështrohen një rreziku. Veçanë pra eksploatohen dhe ajo është arsia, pra jo ndonjë njohuri speciale e problematikave ndryshme. Së dyti duke se çështje Unionit Evropian e inkuadrimit me Maqedonisë në Unionin Evropian sikur është shëndruar pra në një serial të spanjoll apo serial turk me pafundësi, kështu që pra gjithë kohës jemi duke biseduar për statusin kandidat apo rekomandë për bisedime, pse nuk ndodhin bisedime dhe kështu me radhë. Sikur Maqedonia praktikisht ta kishte vazhduar pra procesin i cili ishte në kontinuitet pra viteve 2004, 2005, 2006, pra sikur Gruevski mos kishte provokuar me antikën, Aleksandrin e Madh, Filipin e kështu me radhë, Maqedonia pra priteshe në vitin 2006 që ta merre komandë për bisedime dhe praktikisht në 2007 të fillonin bisedimet. Maqedonia do të ishte antare, sipas gjitha analizave të atërshme, në vitin 2012. Pra, praktikisht dy vite më parë, Maqedonia do të ishte antare fuqiplotë Unionit Evropian, dhe me ndoheshte se rroga mesatare, pra do të ishte dikun dy fish ma shumë se ajo që, pra afërsisht rreth 800 euro, dhe papunësia do ishte më pak se 7%. Këto ishin analizat pra edhe të brendshme dhe të ndërkombëtare. Për fat keq pra u ndeshëm një Gruevski, të cilin fatkeqësisht jemi duke ndihmuar edhe ne, i cili pra lanson çështjen e emrit dhe të antikës për vetmin qëllim që të largon proceset eurointegruese, sepse nuk ka forcë politike që drejt për drejt pra të prononcohet drejtim të asaj se për Maqedoni nuk jam në interes proceset euroantike. Pra dhe shpike diçka. Maqedoni objektivisht pra
ka humb shumë për këte, por kam profitu pra elitat politike, të cilat në bazë bankës botërore, pra dikun 4.6 miliard euro për 10 vite janë zhdu nga Maqedonia, pra në procesin e larjes paras. Ta shti këthemi pyetjes konkrete. Pra, gjithkohon jemi në situatë që spekulojmë, a do të pranojmë rekomandat, do të humbim rekomandat, qka do të ndodhen që se fitojmë, që kam që se humbim e këshu më radhë. Pra, Maqedonia i ka, pra është 5 vite më radhë duke marë rekomandat për startimin e bisedimeve, e cila më ndenë këshilë në Evropian në 10 orë nuk kalon për shka këtë marrëse vendimeve për mes konsenzusit, ku Greqia është antare fuqi plote e cila pra para për kishë pregadit tereni që ajo të mos kalon dhe qështë e zgjidhe se emri të jetë një qështë e kyqë. Kësa e radhe, shansat janë pra 50% me 50% meret rekomandat, pra sepse problemi Maqedonis tani nuk është vetëm qështja e emrit, nuk është qështja e blokimit vetëm Greqisa, pra ajo të regon një proces retrograd në segmentet kyqe të funksionimi qytetit. Pra e të regon retrograd në kapacitetin demokratik, të regon retrograd në mediumet, në funksionimin e administratës, në gjyqësim, për shumë, vjërën e kishim situatë ku gjyqësia ja disa javë më parë, për shumë, në padinë e premierit kundër shefit opozitës, ku shefi opozitës disponon, pra fakte dhe prova shumë konkrete, pra gjykata hudh mundësin dhe obligimin që të ushtron ekspertizë mbi lentën, dhe dyta refuzon dëshmitarin kyç, kurse pranon dëshmitar pjesëmarrësin në atë aferë korruptive. Kjo është një avari totale, e cila në tashme ndoshtë do korrigjohet, për nuk është as pak me rëndësi që sa e korrigjohet në bas 5 viteve, 6 viteve. Pra ndeshim institucione privatizuara, unë nuk shë thënë të partizuara, por privatizuara dhe personalizuara në një grup e cili faktikisht merë karakterin e mafisë shtetërore. Profesor, 6 vite thatë dhe vetë me radhe kemi marrë, dhe më thonë rekomandim për fillim të bisedimeve, pas taj bje në Parlamentin Evropian. Problemi që ndronë atë se e kemi marrë, dhe më thonë, rekomandimin dhe s'ka ndryshua asgjë, ku se tash, po ta marim, qka do të ndryshoj, dhe po mos e marim, qka do të ndryshoj? Do të djetë, ka e Republikës Maqedonisë, qka do të rukëtoj? Nuk ka do i ndryshim esenciale, dhe ta mere dhe mos e merë. Gjithë kjo është një loj politike, pra nga një medium i cili është pra pjese e kampanjës vëmëroz dhe premierit, pa të lansuar para disa ditësh pra informatën se Maqedonia nuk do ta merë pra rekomandën për statimit. Qëllimisht lansohet kjo ide? Ose do ta humë pra rekomandën, në basja jo vite me radhat e ka pas. Mendoj se dhe kjo, tu kemi një farloje politike, sepse dëshirojtëm me gjdo kushtë mbrohe pra pozita e premierit, pra në qose Maqedonia eventualisht pra sërisht jepet rekomanda, atëherë do të thuhet se fajtorë për shkak këtë krizë, pra ishë opozita, për falë angazhimit shumë të jashtëzakonshëm të premierit dhe rrethit ti, pra përsëri u morë rekomandë. Në që se nuk meret, pra fajtori qishë për para lansohet se ne nuk e marim rekomandën për shkak se opozita pra bojkoton parlamentit që nuk është as pak e vërtet. Dhe unë mendoj se informatat në vijim do të, nga Europa do të jenë shumë drejt për drejta dhe do të fokusojmë problemin e mungesës avancimit të Maqedonisë në drejtim. Por si do që tjetë pra emri, do të mbetet që është që kyqe, edhe pse emri nuk ka qenë pra që është që kyqe e pengesës në Maqedonisë. E po me ka u kryo? Pra u kryu artificialisht, për sëri potencioj, sepse në basë marveshjes për koshme të vitit 1995 në Maqedonia, dhe Greqia, pra, e kishin obligim që ta respektoj këtë marveshje dhe Greqia nuk kishë drejt ta pengon antarësimin e Maqedonisë në proceset integruese. Dhe atë nuk e bënte, pra. Për deri sa Maqedonia filloj, me provokimi, me qëras pala greke, u thirë në një dispozit
të marrëveshjes përkohshme ku thua se të dy palët nuk do ta dëmtojnë me veprimet e veta frymën e kësaj marrëveshje. Pra maqenia me antikën e dëmtoi frymën e asaj marrëveshje. Do të kalojmë më vonë në pjesën e çështjes së zgjidhjes së problemit me emrin me Greqinë që ka Republika e Maqedonisë. Por tani si mund ta konsiderojmë situatën aktuale politike në Maqedoni, tani para dhe pas marrjes së raportit? Tani nuk mendoj. Ju thatë se qëllimisht qeveria me qëllim thatë që e zvarit punën që ose që të mos marrë rekomandim. A në anën tjetër, domethënë fitohet përshtypja se Maqedonia sikur më shumë orientohet ka lindja, gjithësisht ka Rusia, dhe me këtë deklarata e Ministrit të Punëve të Jashtme të Rusisë për një të përditshme të Bosnjës, se Rusia, dhe më thënë, pra kundërvije, dhe më thënë, po zgjerimit NATO-s, sidomos do të konsideron të provokim pranimin e Maqedonisë në NATO. Atëherë kësha fillu prej pjesës dytë pyetjes, prej pjesë fjalive të fundi dhe mandi të kthehemi pjesës parë. Unë mendoj se këtu ka një lojë dhe ajo deklaratë nuk është e rastit. Sonte kishim informat pra se Janukovic ish kryetari mori në shtetësinë e Rusisë. Ukrainës pra ka fitu shtetësinë e Rusisë, a qëllimi i gjithë është sepse kapitali Janukovicit mendohet jetë dikun mbi 12 miliard pra euro, dhe ato para duhet në bete në Rusi. Pra ekstradimi i ti, ekstradimi në kuptoj, këthirje ti prej Rusi e në Ukrajin gjikim, pra nuk është i mundshëm që se ka shtetësinë e Rusisë. Ekzistojnë indikacione të cilja rotullohet ndër diplomatë se ndoshe disa prirës të Maqedonisë pra veprojnë në drejtim duke u kryuar një afërsi dhe përgatitje për të hashme ndoshe procedurë shpejt mere qëtësia që mos bëhet ekstradimi i tyre që gjikojnë Maqedoni. Pra kjo një biset që ndër kularët diplomatike është duke ushtru. Pjesa tjetër si është situata aktuale politike, do të abstrakoj apo përjashtoj vetë vete në vlerësimin e asaj gjenje duke mos dashu të jem subjektiv në vlerësimin, do t'i marrë analizat e fundit të Këshillit Evropian për Politikë të Jashtme, të Institutit Ballkanik Meselin Graz dhe Institutit të Berlinit, pra të gjitha këto institucione me relevancë japin të mendoje se situata në Maqedoni është shumë afër eksplodimit pra, dhe destabilizimit të saj. Kryetari i shtetit pra, në seancën e asamblesë parlamentare, seancën e Kombeve të Bashkuara, pra, pa deklaruar se Maqedoni ndeshet me ekstremizmi fetar, gjihadist dhe se ajo është çështja kyçe e cila mund të trajtohet si destabilizim. U mendoj se ajo absolutisht nuk mban, pra gjihadistët më të mëdhej menaxhojnë me Maqedoninë, pra pa marrë parasysh janë shqiptarë apo maqedonas. Në kuptimin e veprimit politik e them gjihadist, pra me veprimet e vet ato dukshëm të i kalojnë rrezikun e gjihadistëve. Pra krimi i organizuar është shumë më i rrezikshëm se gjihadizmi i cili është numerikisht simbolik pra në Maqedoni dhe nuk paraqet asnjë farë rreziku, mbasi edhe islamizmi ndër këtë mas duke përfshirë shqiptarësh gjithashtu me moderuar dhe është propendimor. Vetë numëri caktuar i personë cilët nuk paraqesin kur gjë, pra e janë të... Sikur duan të japin kahje të islamit radikal. Në këtë kontekst edhe mbledhja e këshillit të sigurimit nacional të Republikën e Maqedonisë, tem diskutimi, si pas paralemrimeve fillestare, ka patur mbrojtje nga islami ekstrem, radikal. E ullja është shive të opinionit, pra një mjegullimi situatës që mos shive të realiteti, problemi kyqë Maqedonisë, krimi organizuar, dhe aj krimi organizuar drejt për drejt i lidhur për pushtetin qendror. Dhe ju që të ambuloni atë krim të organizuar, pra problemin e mundshëm që mund ndodhje, pra në të arshme, do të defokusoni në lëmit ndryshme duke përshie dhe
thoj za gjihadizmin apo ekstremizmin islam apo radikalizmin, nocionet cilat janë për mu paka shumë absurde. Pra, e kisha thënë se këto institucionet cilat i përmenda janë relevante, cilat politikisht nuk anojnë, po basta parametrave shumë objektive, bëjnë analiza thuke dhe vinë në konstatime cilat unë i potencoha se maqunia me gjitha te ndeshet me rezik serios në rend parë ndër etnik. Dhe ato vlerësojnë se interesant është pasusi i organizatës parë, e cila vlerësojnë se BDI-ja matutje nuk mund tjetë garantuese paqes dhe stabilitetit sa i përket segmenti shqiptarës dhe dukshëm është duke u delegitimuar në këtë drejtim dhe masa si kur tash ka opcionet dhe orientimat e veta dhe dukshëm është shumë besimi në strukturat përfaqësuese. Përse i përket rekomandimit të Bashkimit Evropian edhe njëherë të Këshillit të Bashkimit Evropian, domethënë edhe njëherë do të përmendim pasi ato thanë që ose u lansua si tezë, po që se fillojnë bisedimet brenda ditëve ndërmjet pushtetit dhe opozitës maqedonese kryesisht dhe përparimi që do të mund të arrije deri në më 8 tetor ditën kur do të jepet raporti, do të mund të pësohet ndonjë ndryshim. Po kjo raport është përpiluar që më herët dhe a ka mundësi ndryshimi ose bëhet presion që të fillojnë bisedimet në mjetë pushtetit dhe opozitas? Edhe sa janë të mundur ato? Ma shumë kjo e dyta. Pra, Evropa ka problem aspektin moral. Pra, jo nuk ka ide se si të pastrohet nga jo që i ka dhënë dhe komandë dhe status kandidat një shteti cili praktikisht ka një fashizm. Më që një dëshërëmën e të prajnëm ose jo, e ju ndeshët me një fashizm, pra me diumet përëndimore si që një të informuar, pra para dy jave, një medium shumë i rëndësishëm, pra edhe Gjerman edhe Zviceran, pat postuar pra fotografinë e premierit dhe nënte pashënuar diktatori vogël, sinonimi diktatorit maf, pra që ka të bëjme me Hitler. Jam i mendimi se në lidhe me pjesën e parë pyetjes tu i kemi dy instanca. Instanca e parë pra është Komisioni Evropian, pra e që pritet të jep rekomandën, edhe supozoj se ndoshtë edhe mund të jep, edhe pse potencoha shansat në gjithë për gjithë. Por pjesë e ditë është ma problematike. Pra Këshilli Evropian, që është në 10 orë dhe praktisht që maqunia ti nuk mund të kalon. Pra ne, për nuk është shumë relevante se maqunia do të humbë ose jo rekomandën, përveç që ose humbën do të shpejtohet dhe dinamizohet restruktruimi i ri politik i forësave cilët dëshirojnë ndryshimet brejshme. Përsa i përket dialogut në ndërmjet pushtetit dhe opozitës? A mund të presim që të filloj dialogu në nërmjet tyre, ose partia opozitare do të mbroj qëndrimin që tani më është një? Informatat që unë i kam janë paka shumë, ndoshash, spekulative, por kam bindje se një farë dialogu me gjithate do të filloj, përshka kuzimeve, sepse besë se i këtojnë do të dhanat cilët premierin mund të dukë shumë pra ta të nëzjerin thatë me veprimet e tyja në raport me pozicionet dhe aferat ndryshme. Kështu që si do tjetë ai dialog dhe kush ka ma shumë interes këtë drejtim është pa mundshme të definohet se sigur që të dy palë lipin dialog dhe që të dy palë lutën në dhash dhoti që mos mbahet, pra edhe mos mbahet ai dialog. Dhe mendoj se pozicionet e opozitës këtë drejtim se kërkon qeveri teknike, e që premieri asë si nuk është i gashëm t'i pranon, janë ndoshën normale, por që se unë pyetëm nga pozicioni im si mendim, që a thamë se edhe kërkesa për qeveri teknike, apo teknokrate, apo qeveri të koncentruar, apo të ekspertëve, të gjithat e jonë demoduara. Sepse në qëse, për shumë, Gruevski pajtohet kushtimisht dhe amë për një qeveri teknike, dhe atër s'keni bë, opozitës ka bë kur gjatë. Pse?
ndrohet vetëm minisi, por e gjithë struktura, pra e mbetet e njëjtë. Dhe kur gjë, pra nuk ndryshon prej asaj. Minisi do të jetë vetëm pra ministri, sekretareshës apo sekretarit vetë, dhe kur gjë më tepër. Unë shë a thënë se opozita së pari duhet del me një konstatim, se në Maqedoni është realizu grushtet i heshtur. A grushteti në kupton suspendim të institucionet. Pra në Maqedoni, si që përmenda pak marë, pa, i kemi suspenduar të gjitha institucionet. Pra prej A deri në Z. Duke i numëru administratën, inspektoratet e ndryshme, gjyqësinë, parlamentin, cilë është shëndru në servis pra të qeverisë. A duhet jetë e kundër ta. Ma dje dhe qeveria është personalizu, pra. Ku vetëm 2-3 persona kanë fuqi i vendim marë, se ku se tjerët vetëm shërbejmë për të fotografuar. Pra, kjo në kuptohë një grushtet, pra, i heshtur. Sepse nuk është përdorë forca, por me etapat ndryshme, tash edhe forca është prezente, pa ajo nuk është edukshme. Ajo forca është prezente në aspekt financiar, në aspekt kërcimeve ndryshme, kurzimeve ndryshme, a do të avansoja, apo do të shkarkojnë, apo përjashtojnë për punë, apo antarën e familjes do të sankcionojnë, e kështu me radhë. Gjithë kjo pjesë e forcës, por që cila nuk është e dukshme, nuk është forcë fizike. Prandaj, në qoftë se delet me këtë qëndrim, atëherë opozita fiton pozicionin që për mes mjeteve demokratike, si që janë protestat masovike dhe të vazhdueshme, ta rëzon pushtetin. Dhe mandet vendose një qeveri e përkohshme. Nuk e di se që opozita do të akcepton këtë propozim, por këte e bisedojmë me shumë diplomat dhe shumica prejtive absolutikisht arsitojnë dhe thotë me gjitha dhe drejta e juaj, si që e darë që të organizoni një protesta dhe mund të ndeshojnë kushtetin, pra nuk janë diplomatat ato cilët në atë formë duhet të bëjmë. Pra gjithar duhet të kuptojmë se diplomatët veprojnë si zjarfikës. Ato intervenojnë vetëm në që se ka problem. Situata emergjente, për ndryshe jo. Për shumë, ja, kur kishim protestat kundër rasit Mostra, atër, protestat e pare që ishin mirë të organizuara, pra pa përjashtuar personat ndryshëm, ishin dikun 10 deri 15.000 persona që e friguan pa Gruevskin. E frigune dhe bashkësi ndërkombëtare. Gruevski filloi pra të qinë në birë në vrim të miut me deklaratat e veta dukshmë të buta, prej një luanit fuqishëm shëndru një luan pra prej letre. Për fatë kështë bëdia nuk diti të shfrizoj, pra e duheshe protesta t'i afirmon edhe pse publikisht nuk duheshe t'i përkrav. Me që ras, pa, protesta afirmon gjenjen, pra e kishim edhe aktuale të kancelaria Gjermane Merkel, mandej Viktoria Nuland speciale erdi këtu në Maqedoni dhe problemi pa u aktualizu. Heshtja e saj mendoj se kanë përgjegjësi disa persona drejt për drejt shqiptarë që janë qeveri dhe koha do ta dëshmoj se pse ato e kanë bërë këtë. Që është absolutisht një ato e penguan ose me formën e veprimit të tyre bën impresion që nëse u bën presion antarët e familjes se këshilli organizativ duhet të jetë vetëm i familjes dhe ju pra ti momenti dieshë se numri do të paksohet dhe do të zbehen pra, protestor. Zoti profesor, flasim në lidhje me raportin e qeverisë për 100 ditët e para të funksionimit të saj. Për herë të parë ndodhen që partnerët e koalicionit ndaras të japin vlerësime për punët e krijuara brenda 100 ditëve. Pam duke përjashtuar atë se kur kryeministri domethënë prezantoi 100 ditëshin, ishin prezant edhe ministra shqiptar. Mirë, po pastaj Partia Shqiptare dhe ministra shqiptar, domethënë ndaras mbajtën një prezantim të tyre të 100 ditëshit. 100 ditë, 300 çudira. E kam vështirë pra të gjej argumente shëndosha dhe serioze që të japë drejt pra një raportimi tilë, pra edhe pse 100 ditë që ka të bëjë me diçka tjetër. Objektivisht 100 ditë janë të rezervuara pa ato cilët e marrin për herë të parë pushtetin dhe me diumet i tolerojnë derisa ato bëjë restrukturimin. Adaptimin në vendin e ri. Pa nuk mund bisedohet për 100 ditë për pushtetin cili është 10 vite me radhë në pushtet dhe Në këtë drejtim mendoj se nuk ka logjik bisedohet, por edhe sikur të japim artificialisht logjik gjithsaj. Ajë të nisim e për një realiteti. Pra, bëdhja gjatë kampanjës para zgjedhore, pra shkëlqente me
me ofertat cilët i patë plasuar publikisht pra, se do të angazhohet për krijetar konsensual, se do të angazhohet për ndryshime kushtetuese që krijetari i shtetit të zgjidhet në parlament, do të angazhohet një nga tre funksione dhe plus dy pra i të ardhmëve publike dhe i doganave drejtori, pra nga pesë funksione, njënin të ketë spaku, apo dy të ketë, mande se do të angazhohet që gjuha të avansohet, që emri të zgjidhet dhe maqionia të ndarsohet në NATO. Pra këto ishin 6 pikat kryesore, cilët ishin atraktive dhe unë... I është të zhënje, pra. Edhe i pata për krah atëherë. Çka ndodhi në bas? Pra ndodhi që asnjëna nga këto pika nuk u fut në proces. Jo, bisedojmë për realizim, për futje në proces, pra. Kandidati konsensual, pra, u zhduk prej bisede. Njëra nga tri funksionet, pra, kryetari i parlamentit, i qeverisë dhe i shtetit, plus di, pra, drejtori i të ardhmëve publike dhe i doganës, u eliminu asnjëna prej tyre, pra, nuk është shqiptar. Iniciativa për ndryshime kushtetuese që kryetari zgjidhet në parlament, pra, u eliminu përkundrazi, u favorizu dhe u afirmua pra kërkesa e vëmëros që të bënë ndryshime kushtetuese, ku qëllimi kryesor është formimi zonave financiare cila nënkupton larmjet parave. Pra, propozimi që ka të boja gjoje me buxhetin, apo me atë se martesa një mardhënje mes një burri dhe një grua, është vetëm një maskë reale, kurse realisht, pra, qëllimi ndryshime kushtetuese, formimi zonave lira financiare, që mendohet të lahet një shumë e madhe e parave. Për çka kanë edhe vërejtje nga ndërkombëtarët? Ashtu. Drejt për drejt, pra pasi ato zona nuk janë të lejuara në bazë të normativit të Unionit Europian. Edhe tash i kthehemi pikave tjera, për shumë zgjidhe e emrit, jo që nuk jemi në proces, në asë prafërsisht nuk jemi në drejtim, kurse NATO, pra, asë që u përmendëm në samitin e Velsit. Dhe për kundër premtimeve do ndodhin zgjedhje të jashtëzakonshme që unë mendoj, ndoshta ka asocu lideri BDI-s në një krizë politike. Të krijoj krizë. Pa, por e thamë me fjalë tjera, nuk e shoh. Pra, realisht ne e ndihmojmë Gruevskin që mbetet në qeveri dhe të udheq, pra sepse çdo tërheqje e legitimitet nga faktori politik shqiptar, pa marrë parasysh se mund të ketë 62 apo 63, vdekje politike është e qeverisë. Pra tërheqja nga qeveria, por edhe nga parlament, e faktori shqiptar, definitivisht pra është vdekje politike gruese. Pse i japim jetë kaq gjatë dhe pse e tolerojmë me kaq sadizëm, është një çështje që nesër do del pra në shesh. Përsa i përket samitit NATO-s, pasi që edhe e përmendet, ne jo që nuk u përmendem në samitin e, por u përmendem në konotacion negativ, dhe si pas disa politikanëve këtu në Republikën e Maqedonisë, morën detyra të reja nga i samit. Ashtu. Pra, praktikisht ne nuk u përmendem në retorikën, bisedat e tyre, por u përmendem në dokumentet përfundimtare, ku pra përveç është se emrit hyton edhe 4 çështje kyçe të rëndësishme që asnjëherë përpara në asnjë samit nuk ka qenë prezent, dhe tikun 70 çështje kushte të cilat janë më tepër të karakterit teknik. Pra, definitivisht edhe NATO jep sinjal se me diçka me maturinë nuk është në rregull, pra diçka me shumë segmente që janë vitale për zhvillimin e demokracisë dhe zhvillimin e përgjithshëm, pra është çështje shumë serioze. Kurse sa i përket kryetarit të shtetit, aktualisht kemi kryetar shtetit, të cilin BDI-ja nuk e njeh si kryetar shtetit. Kryetari shtetit e konstituoi domethënë Këshillin e Sigurisë Nacionale dhe aty nuk pati domethënë përfaqësues nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Emroi antar tjerë shqiptar në atë komision dhe sot Kryetari shtetit e adreson, dhe me thëmë, pyetjen të Bashkimin Demokratik për Integrim, pse nuk kanë ato përfaqësues. Çka ndodh tani me Qendrën e Sigurimit? A janë legjitim ata të cilët i ftoi kryetari shtetit? Mendoj se edhe fëmijët të cilët kanë 5 vjet e më shumë,
E kanë shumë qarë se po mos dëshiron të faktori politik shqiptar, pra të dy partit, shqiptare dhe BDI dhe PDSH, Gjorgji Ivanovi nuk do të ishte kryetar shteti. Pra si duket që të dy partit politike shqiptare, njena me tolerancë dhe mos dukje, pra një farë tolerancë në drejtim duke kriju bojkot, tjetra duke përkra shumë drejt për drejt, pa Gjorgji Ivanovi është kryetar shteti. Për ndryshin, po të dëshirojnë në di partijit politikë shqiptarë, do të ishtë një person i tret, pra, kryetar shteti. Tani, mendoj se kjo ma shumë një loj politike, pasi subjekti, pra, shqiptarë atë shumë e pat eksploatuar për që është një kandidatit konsensual, sa që ka vështirë të pranon legitimitet në kryetarit shtetit, dhe pse duhet ndeshet me punë në kryetarit shtetit. Nuk bisedoj për këshillin e sigurimit, se për me një shtet normal, pra antarë të e këshillin e sigurimit, përvesh posteve, persona që bajnë poste kyqe, persona tjerë jenë ekspert, pra. Nuk shkohet në aspektin partijak, por ajo të ne nuk është e mushme, të ne pa përkraje partijake nuk mund t'jeni asoritarë dhe pastrus toaletit dhe ju është shumë e gjatë. Pandej, në këtë drejtim, pra marja ekspertve të ndryshëm, thojza, që kryetari Ivanove ka bërë, nuk është dhe një tragedie veçanë, se për fundi fundi ai organ asë që funksionon. Ai tash është konstitu, 5 vite për pare nuk e konstitu, dhe 5 vite të ashme nuk besoj se do të funksionoj. Po mos ja kthen shërbimin në partisë opozitare shqiptare për përkrahjen indirekte? Ajo është shumë e mushë. Mirë, bëjmë një pauzë shkurtër marketingu dhe pas të themi sërish në studion, lus regjim për marketing e pas të vazhdojmë emisionin më të që. A e kishë janë ndëruar më parë që në një restorant, ushqimit ju përgatitet për arsyve tuaj. Po, e mundshme, ekskluzivisht në vendin tonë, pjekjen e lojlojshme të mishit për arsyve të klientit, me një shije të veçantë, sistem të cilin e sjell për her të parë në Maqedoni, vetëm restorant Bunart në Gostivar. Vend të veçantë në menin e restoranti gjene dhe specialiteti peshkut të freskët deti, i përgatitur nga kushinjer profesionistë. Në restorant Bunar do gjeni edhe specialitete më të mira shqiptare, ku nuk mungon edhe specialiteti kuzhinës moderne. Në kuadër të restorantit Bunar funksionon edhe hoteli me kapacitet prej 12 dhomave moderne, të pajisura me TV dhe kondicioner, me parking të sigurt për veturën tuaj dhe të gjitha shërbimet me një standard të lartë profesionalizmi. Hotel Restaurant Bunar, vend i risive dhe komoditetit. Mirë se vini tek Top Petrol, vendi ku mund të gjeni të gjitha llojet e derivateve cilësore. Që vetura juaj të jetë e sigurt në udhtim, vizitoni qendrën e derivateve Top Petrol, ku mund të furnizoheni me benzinë të cilësisë së lartë, naftë, si dhe vajrat më të mira nga prodhuesit më të mirë vendor si Mac Petrol. Përveç derivateve, tek Top Petrol ju do të mund të gjeni edhe artikuj tjerë të nevojshëm për makinë, si vajra, pastrues e xhami, aroma, si dhe shumë aksesor tjerë të nevojshëm. Tek Top Petrol funksionon edhe marketi dhe kafeneja, ku klientët mund të shlodhen me një kafe dhe të freskojnë me pije të ndryshme freskuese. Top Petrol, 24 orë në shërbimin tuaj, e gjeni në fshatin Toplic për balë zonës industriale. Kompania Lato Gerizbaum SLI në Gostivar është e para firmë në Maqedoni e profilizuar për shërbime me skeleri, montim, shmontim, skena dhe mikroskena, podiume e të tjera. Me Lato Gerizbaum ju do të keni shërbimet më të kualifikuara në vend dhe me siguri të padiskutueshme, gjë për të cilën kompania ka fituar markën tregtare në Gjermani. Ne jemi të parët dhe të vetmi që ofrojmë shpejtësi në shërbimet tona, cilësi në punën tonë, punonjës të specializuar, komoditet në atë që ju shërbim, skele e garantuar për të punuar. Lato Gerizbaum mbështetet fort në tokë, ngrihet sigurt në qiell. E gjeni në Gostivar në rrugën Ilindenska 185, në kilometrin e parë të rrugës Gostivar të tokë.
Po, rikthehemi sërish në studio dhe vazhdojmë me emisionin Zonë Debati, drejt për së drejti nga studiot e TV Globit, me analistin Mersel Bilalin, profesorin e nderuar. Profesor, vazhdojmë me situatën aktuale në kampusin politik shqiptar tu në Republikën e Maqedonisë. Konkretisht mungesën ose mos prezencën e opozitës shqiptare në punën e parlamentit të Republikës Maqedonisë. Si do të ndikojë kjo? Çfarë refleksioni do të ketë në skenën politike? Pra, dhe mund të apresim kemi, të ardhmen e afërt të opozitës. Kemi formën deklarative atë që e thuajmë politikanët dhe kemi formën operative atë që e bëjnë politikanët që shpesh ndryshohet, pra dalohet njëra prej tjetës. Pra nishë në kampusin shqiptar, pra kemi partinë Bashkimit Demokratik për Integrim, që është pjesë e qeverisë, dhe kemi partinë demokratike shqiptare e cilja është opozit. Kjo është aspekti deklarativ. Por aspekti faktik duket se është pak më ndryshe, pra. Duket se nuk kemi parti shqiptare që është në opozit. Po edhe që është në pushtet, zbehet vepran, fitohet për shtipja. Unë e kuptoj për shumë se parti shqiptare që është pushtet dhe nuk vepron, sepse gjithër aroganca dhe vetëknajsia e pushtetit e bënd vetën, por nuk e kuptoj opozitën e cilë nuk e gjuhën, pra, atë plokshti dhe mos përgjithsit pushtetit. Pra, atë nuk e kuptoj. Se, po si që opozita ka rolin e korektorit. Po që se kemi opozit fuqishme, ajo me protesta, pra, do të animon qenjët, do të gjunzon pushtetit, do të qonë tjetë përgjeshme, do tjetë efikase. Kështu pra BDI-ja ka një komoditet të tashmë, mund tjetë deri në fund e papërgjeshme, jo efikase dhe kur gjëhet më si mungon. Për fatë kesh pra opozit nuk kemi, por kemi një shoqërat aksionare, për shoqëri private aksionare dhe gjithë organizimi dhe veprimi politik i opozitës shqiptare është fokusuar ka interesat pra pronësore, interesat biznisore të një personi apo disa personave që rotullohen dhe sti. Prandaj, gjithë të taktizime jemi pjesë e parlamentit, apo këmë lishu parlamentit, përshka këtë incidenti që ndodhi, jam vetëm një fasat para opinion, dhe jam i sigur që partia shqiptare kushtimisht në opozit, men si pret që shkojmë parlament, basi mentor të saj pra gjithere thirin telefon që sa ma shpet të këtheni, sepse kemi veç një opozit tjetër e cila nuk është pjesë e parlamentit dhe gjithë kjo pra duk shumë mund të nga dëmëton. Për fatë kesh nuk mund të flasën se kemi opozit shqiptare. Dhe mund presim shumë shpet që të thejnë parlament? Unë besoj se po. Tani përse përket hapsirës tu në Republikën e Maqedonisë hapsirës shqiptare e kam fjallën, për veprimin e më shumë partive politike, ka hapsirë për funksionim në më shumë partive politike, ose duhet të bërë presion dhe luftuar këto parti që i kemi, ti reformojmë ose... Unë mendoj se njëna parti është tani 12 vite në kampin politikë dhe në që se nuk është reformu, së mund edhe matë reformohet, por mund të deformohet. Një parti tjetër është duket prej 95-it apo 96-it, që quhet tani parti opozitare dhe ajo prej qielli shifet se jo që nuk është reformu, por totalisht është deformu. Pra, për fatkesht është nuk kemi parti politike kuptimit real, si që janë, si që duhet t'i ketë parametrët se cila parti politike, por kemi grupe të intereseve ndryshme. Shumë mirë, thot edhe një adhurues i flakt i BDI-s, që në biseda shpesher dhe pa unguru, thot se duhet presim që të vdesin këto personet që aktualisht janë ministra apo deputet, që të vinë shpreje pra njerës tjerë. Pra nuk mund kuptohet se reformimi pra i partive politike në kuptonë edhe përtrirje kadrovike. Kush e di sa tjeni sukseshën, pra maksimalisht 8 vjetë mund qëndronin pushtet. Shifin për shumë Tony Blair i lëshon pozicionin e vetë,
Po jo vetëm ai, po shumica politikave perëndimore në zenitin, pra në kulminacionin e autoritetit dhe trading-ut. Këne presin pra që të jekin zhak pra për rrugë dhe të nxjerrin me dorë për institucioneve që është një tragjedi mungese kulturës politike, strategjisë, veprimit politik, partive politike. Prandaj them, nuk kemi parti politike, por kemi grupe të interesit. Dhe ashtu më shumë kur ato nuk janë profilizuara, pa partia politike në pushtet, proveniencën akoma nuk e ka definuar. Ato i ke njerëz që janë për bashkim kombëtar, për shkatrim kombëtar, për interesa personale, i majt, i djajt, e kështu me radhë, Do të thënë, si pas ju shumë, mendoni se partitë aktuale nuk mund të reformohen, pasi që duket nga veprimet e disa vjeçarë, që s'kam bërë në drejtim asë një lojë lëvizit, njëtit njërës apo të njëtit persona qarkullojnë që kur egzistojnë dhe të parti politike, tani paraqitet mundësia e formimit të partive të reja politike këtu në Republikën e Maqedonisë. Dhe ju në një rast keni deklaruar për të vëglobin se ja, është duke u përgatitur ose në përgatitje të sipër formimi një partije të reja politike. Së pari ambienti politik edhe i shqiptarëve, edhe i maqedonëve dhe maqedoninë, supozim të një ndërtimit të një procesi funksional partive politike, pra nuk duron më shumë se dy parti politike, ku njëra do të jetë opozitë, njëra do të jetë pushtet, edhe në kampusin Maqedona, edhe ashtu fundi fund një Britania e madhe ka dy partije, kyçe pra, pushtetit. Edhe njëjta vlen edhe shtetet bashkuara të Amerikës, pra shumica e shteteve demokratike, pra ndajnë pushtet opozit në raportet e dy partive politike. Në realitetin shqiptar, pra është problematik. Me siguri, pra mbasi krijohet subjekti i ri që unë mendoj është të jetë serios në organizimin e vetë dhe me siguri dhe funksionimin e vetë. Këte e tham nga informatët që kam pasi realisht unë nuk jam pjesë asë që do të dëshiroj që jem, se ma dje u avend dje qish për para se do t'i kem thumë, si dhe mos ato sepse janë fundi dhe miqë të mi, a miqë nuk dëshirë t'i kursej, dëshirë t'i shoft t'i jenë sukseshëm. Me gjëllim pra, pozitiv, në që ato të përmisohen, ku do që të gabojnë? Absolutisht. Pra, unë mendoj se njëna prejktive partijive politike do duhet të shkoj nga skena politike. Pra, ta shofi se kush do tjetë që do të shkoj nga skena politike dhe kështë dashë që njëna parti ta kap të rendin e fundit të reformave, të reformohet si parti relativisht pra. Po ja mundësin e ka partia opozitare, kërkesat e Zjadin Selës, ka qenë pjesë e PDSH-s. Unë sinqerisht përshëndes çdo iniciativë që ka qëllim mirë dhe dëshiron drejt një tre dhe unë mendoj se Zjadin Sela është 100 herë më zgjidhje e mirë se mendu Thaçi. Por tash sa do të mundet ai dhe sa ka ekip profesionale që të organizohet mirë, ajo një çështje tjetër, por me gjithë atë unë me gjithë zemër kisha dëshiru që të ketë sukses dhe ajo do të ishte zgjidhje shumë më e mirë se themi imitacioni i opozitës që ekziston që është më tepër çështje komune. Në këtë drejtim, zoti profesor, instruksione politike shqiptarët a marrin nga vezit tonë shqiptarë në Shqipëri dhe në Kosovë, më thënë, për veprimin politikë. Dhe sa do të ishin dobishme atë instruksione? Deri tani, si duket, ato relacione ma te për jenë bazuar në respektet të ndërsia dhe lidhje miqësore, personale, ndoshtë edhe ndonjë lidhje interes. Dhe gjithaj që ka edhe relacion i përkrajse, partisë, nga Kosova, nga Shqipëria, që është pjesë e pushtetit, apo kryesore e pushtetit, apo e opozitës, apo kryesore e opozitës, shpesh janë bazuar në këto segmente. Pra, nuk mund të flasi për një bashkëpunim parimor, në bazë të interesave të ndërsia dhe të ecjes së procesit. Shpresoj se tash me ndryshimet në Kosovë do të kemi ndoshta hapin e parë, veç me ndryshimet në Shqipëri kemi një hapë, par drejtim të asaj që të vendosin raporte pra parimore, principiele,
drejtim të procesit, jo të lidhjeve shoqërore, interesave ndryshme, miqësore, kështu me radhë. Unë pres që definitivisht pas shumë viteve, pra të ndërtojmë kanale të komunikimit të cilët do t'jenë hapa të ndërsjellë, mbasi faktori politik shqiptar, pra prej 7 milionëshve gati në Ballkan, do të jetë shumë më i fuqishëm nëse është i koordinuar dhe i organizuar në baza parimore, jo në baza të interesave të grupeve të ndryshme dhe mos e mafisë e cila ka funksionuar dhe akoma vazhdoj të funksionuar. Në këtë drejtim fitohet përshtypja, do të thënë se Bashkimi Demokratik për Integrim më shumë vepron në kuadër të qeverisë si e pafuqishme për të realizuar premtimet e saj. Për fat keq, duhet bërë, duhet ajo të këshillohet me subjekte jashtë vendit shqiptare, të kërkojë domethënë ndihmë nga ekspert, pasi që forcën e votës e ka. Nuk them se nuk ka struktura profesionale në BDI. Nuk ka fuqi vendose politike. Se është ajo ashtu, pra meriton një emision i veçantë që ta bisedoj. Pra kemi handicap serios në atë që në kupton fuqi politike vendosa për vendimmarje. Është një lojë e komplikuar më shumë se loja e shahut që mund të luajë. Ja, pra shumë ju nuk mund theni se nuk është kuadër i mirë zonja Teuta Arifi, që ishte e inkuadruar për proceset e integruese dhe tani Fatmir Besimi. Me gjitha aktivitetet e atyre, pra grueski udhën sportën e vetë. Pra, kjo është një degradim total pra i. Edhe i personalitetet atyre, edhe i punës atyre, por e i partijës tyre. Për fatë keq, pra, nuk shofë që do të ketë do një ndryshim të arshme dhe unë abitem se pse atë shumë respekt fuqiz grueski të cili nuk paraqet kur gjë. Grueski nuk paraqet asë një farë fuqije, pra më një anë e keni 7 milion shqiptarë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Unionin Evropian, pas dhe një Gruevski që pas cilit kërkush nuk qëndron. Madje edhe Rusia dhe Lavrovi me deklaratat nuk qëndron sepse është mik shumë i afër i grekëve. Dhe grekët janë faktor kish për interesin se Maqedonia. Dhe ne duhet të respektojmë pra një personalitet i cili kur gjo nuk paraqet përveç shet një arrogancë zbrazu dhe ka arrit qëllimi që arrogancë ative të shëndrojnë politik të kontinuitetit dhe jo vetëm politik dytore, por politik oficial. Edhe një që është e kyqe, edhe njerë do t'i kthejemi që është ja e emrit të Republikës Maqedonisë që ka me Republikën e Greqisë, kontesti dhe me thënë që i bëhet për emrit. Si duhet zgjidhur? Pa e zgjidhë këtë problem, është problemi kyç, i cili Maqedoninë e mampeng për inkuadrimin në strukturat euroatlantike. Si duhet zgjidhur? Vetëm vullneti politik. Mendoj se Maqedonia, asë një farë problemi nuk është zgjidhje e problemit të emri. Që se ka zgjidhë Serbia problemi me Kosovën, që është shputje teritoriale nga koncepti i Sërbëve, bisedoj. E nuk uplo se është shput një pjesë e Sërbisë. Sërbët ashtu e përjetojnë. Ose, si është gjithë problemi mes Kroatëve dhe Slovenë, po ashtu për një teritorë shumë të rëndësishëm në ujrat teritoriale. Po, si është gjithë kontesti mes ish Jugoslavijës, për shembull, parshme, socialiste me Italinë, që ishte një problem jashtëzakonisht i komplikuar. Pra, gjithëherë kemi dialog dhe për mes vullnetit mirë, bisedës do të thjezoni problem dhe të asgjini. Gruevski nuk e thjezon problemin, a e komplikon. Qëllimi që mos e zgjidh, pra nuk dëshiron të zgjidh, e dëshiron të mos e zgjidh. Dhe ne shqiptarët, pra, vazhdojmë të kuptojmë në vullnetin e ati për mos zgjidhin e problemit. Kështu si është pa presion fuqishëm, jo vetëm ndërkombëtar, për edhe të brendshëm, problemi emri nuk zgjidh. Profesor, edhe një dilemë që shtrohet, ne gjithë e dimë dhe kemi qenë, më thëmë, pjesë një ish shteti, ku historia në mësante vazhdimisht që Maqedonët dhe Sërbët ose kombet e ish Jugoslavisë kanë qenë popoj slavë. Ne tani gjithë e dim që Maqedonët qenë slavë, kurse këta nuk e pranojnë atë dhe marrin si ofenduese. Tani, ne kuptojmë që kanë problem identiteti mirë, po këto duhet përcaktuar, janë slavët ose janë Maqedonët antikë. Vetëm e vejnë kontekst një humori që e kam pas para disa muajsh me do historianë e Balkanit, ku historianët Maqedonas nën sponsorimin e pushtetit, pra
e afirmojnë tezën se Macedonasit antik pra kanë qenë autokton. Unë nuk jam historian që shumë flas këtë drejtim dhe unë mendoj se mund të vetëm ta teproj qoftë hyjnë ato që nuk janë profesioni im, por disa çështje janë shumë nuk kanë nevojë të jenë historian shumë pashme. Dhe thotë se në shekullin e 6-7 kur vin slavët, pra ato gjenjë popullat autokton, ato ka qenë Macedonasit vetë dhe bëhet krizimi i tyre me martesat ndryshme, kështu që gjaku është ruaj dhe ja tash mund të themi se për nevojat e kohës më mirë të jemi Macedon të antikë se sa slavët. Në atë bisedë, pra si laik pra i historisë, për së i the, në prezencën e historianëve të qjerë, thashkune kërkova falje se nuk jam historian, por e kësha potencu se Iliria pra ka pas një kufi gjasë duke një gjahë. Dhe Ilirët kanë jetu në këto treva, matë gjana se ishë Jugoslavia për socialiste, dhe në basë logikës teorisë profesori që e potencuin atë aspekt atër është, du të themi se dhe sërbët jenë shqiptare, dhe bosnjakët jenë shqiptare, dhe kroatët jenë shqiptare, dhe sovjetët, dhe ato janë krizu me Ilirët. Kështu që gjithë kjo tezë me do e ka qëllim vetë mjegullim. Pra, popujt e vegjël kanë dëshirë dhe kanë nevojë për çështje, pra janë të kompleksuar, kanë nevojë për çështje të mëdha. Dhe Gryeskin mendoj se e mëson dikush që është ekspert i marketingut, dhe ajo është i bindur se kur gjë s'ka populli Maqedon lidhje me antikën, mendoj është problema ka edhe me slavizmin, është një problem serios, nga ekspertët që mirë e njohin. Pra, duke se populli Maqedon është krijuar shumë vonë dhe është tash ndërtim. Është krijuar nga vitet 25-26. Po kjo na shkakton probleme edhe neve si pjesë e shtetit. Probleme janë shumë serioze, por ajo është faji jonë, pra nuk them se është faji Gryeskit. Ai do të luhen ashtu derisa ne do të tolerojmë që të luhen ashtu. Profesor, duhet ju pyes tani me ngërçin politik që ka lindur në Republikën e Kosovës. Realisht kaluan gati 3 muaj pas zgjedhjeve, atje problem të konstituohet, domethënë, organet shtetërore. Si e vlerësoni këtë situatë? Partia që fitoi shumicën, tani në parlament nuk e ka shumicën, konteston shumicën që është krijuar, është çështje komplekse. Unë mendoj se ato ka një kushtetut e cila nuk është deri në fund precize dhe mungesë vullnetit politik pra e kriju ngërç. Nëse kemi vullnet politik nuk ka arsye për ngërç, pa nëse ju propozoni si parti fitimtare, por nuk keni shumicë, propozoni kandidat i cili nuk fiton shumicën e votave. Absolutisht duhet dili prej loje dhe të mundësoni dytëve cilët kanë shumicë. Pra, këto e loja... Në këtë rast në përgjegjës bje partia e Thaçit. Pra, ashtu, në kornizat e normative që kanë bënë me parlamentit, thuhet se partia pra fituese se propozon. Po, ama në madhi nuk definohet se çka bëjmë që se ai nuk zgjidhet. Nuk e definohet. Në njëta vlenë edhe për qeverin, për shumë thuhet shumë. Se kryetari i shtetit pra i jep mandatin partisë fituese, që objektivisht partia Thaçit është. Partia Demokratike e Kosovës. Por në qoftë se nuk është brenda afatëve 5 ditë pra, nuk mund ta formon që vi jepet pra fituesi të dytë. Jo, jo, për dallim prej gjitha kushtetutave, ku thuhet se jepet fituesit të dytë, kushtetuesi Kosovë ka shkuar i jepet një personi tjetër. Kush ai person tjetër? Tash mund të jepet në kryetarit PDK-s, mande një antarit PDK-s, kryesyës e kështu me radhë, gjithkohon e rëtullonin. Për dhe tash, ka mbet vetëm vullneti politik që të zgjidhe problemi. Më mendoj se Kosovarët janë shumë ma afer zgjidhe tjera, se sa zgjidhe se problemi, pa që tha që tani është i Kosovës, pra, është me i farë panike. Ajë, si mos me informimi e gjykatës, pra, tre tani dhe ndoshta aferëve të kaluara, pra nuk jam i bindur se as shumë adhurues që mbetet pushtet sa zin çka bëhet me situatën e shpëtimit. Nuk ka për kraje reale. Kështu që kisha thënë se shumë më afër janë zgjedhjeve, por zgjedhje shpresoj se bloku mund të shkojmë paraprakisht prap në koalicion. Jo si tani që bëni koalicion post zgjedhjeve. Përsa i përket të pozitës së shqiptarëve në Ballkan dhe në strukturat e ardhshme euroatlantike. Kishte iniciativa nga të cilat lindën nga Gjermania, me sa duket, për formimin e një
si ti themi, një organizate, një unioni, Balka Unione, Balkanike, këtë do të merë një pjesë, ish vendet e ish Jugoslavis dhe Shqipria këtu. Që u kundështua ashpër nga Slovenët dhe Kroatët e ku në rend të parë dilëshin Shqiptarët si pas pranimi dhe radhitjes protokollit nga Kancelaria Gjermane. Mendoj se jo rastisht lansohen pra ide e tila, veçanërisht që lansohen nga strukturat brendshme të Unionit Evropian, cilët nuk janë prirë shpejt të pranojnë shtetet e Ballkanit antare të Unionit Evropian, të prirë nga përvoja e shumë shteteve lindore, cilët më shumë janë kërkesë për Unionin Evropian. Pra, se sa funksionimi perëndimor, se dhe vetë Unioni Evropian ka problemet e veta, kemi dallimi veri jug dhe kemi dallimi linje perëndim. Dhe plus kemi dallime mes shteteve të fuqishme. Pra, Unioni Evropian funksionon falë demokracisë dhe tregut për bashkë. Për të shaj mund shkatërohet për 24 orë, atë shumë interesa ndeshën. Por tregu është ajo që imba. Pra, lidhse, cila këto shtete imba. Shtetet e Ballkanit perëndimor nuk kanë treg. Spaku nuk kanë treg të zhvilluar. Pra është problematike shumë shka që të mund të arxhoni mjetet fuqishme, mandej të ndeshin me fuqinë punëtore, cilët mbas të tregut unik u vinë në vendet perëndimore, është problematike pra. Fundi fundi dhe për ato shtete, por edhe për ratingun e politikanëve perëndimor. Prandaj ato lansojnë një ide. Logjika e asaj ideje, ju edhe ashtu kur të vini në Evropë, do të jemi bashkarish pa kufi. Filoni tash, bërë një union pa kufi që mande ku të vini anë blokë në këtë drejtim. Është problem që ajo... Pasi që nuk janë gatshëm të bëjnë një politik të tillë në vetë më të ngushtë, një paradhom, ku duhet përgatitemi, dresohemi për bashkëpunim, për tolerancë, për hapjet kufive. Nga vendet e Ballkanit u pranu me skepticizëm shumë. Mendoj po edhe, ma djedhën nga shqiptarët me skepticizëm, me kritika, pra nuk pashë dhe shtetë u lafdru përvesh më lazezve që e pranun pak a shumë me tolerancë, por mendoj se format bashkëpunimi nuk përta se duhet krijohet një shteti për bashkët, por duhet krijohet një lidhje, afirmim, union ekonomik i tregut për bashkët. Nuk e shofun personalisht tragjike dhe besojnë tashme dhe do të punohet në drejtim. Pa ma prasish se shtetet e sulmojnë atë. Shumë shpejt do të akseptojmë se për tregu i përbashkë një interesës. Se për shqit një malin, gjeni vende pune dhe apni vende pune. Përse përket funksionimit bashkimit evropian dhe perspektivës e sajtë. Në vetë bashkimin evropian kanë lindur ide dhe iniciativa të reja, si që ishte Republika e Shkocis, ose iniciativa, ose po, iniciativa e Katalonjës, që mund të të ketë domino efekt, pasaj të lindin krajinat ndryshme, që të organizojnë referendume, sa kjo do të mbaj unik bashkimin Evropian, dhe diçka në lidhje me situatën e krijuar në lindjen e mesme dhe konfliktin Rusi-Ukrajin. Dhe do të përmbyllim. Spari, mendoj se Skocia të regoj edhe pjesa tjetër e Britanisë madhe, se qka është demokraci. Pra, ku palët pas satanizu dhe akuzu njëna tjetërën, pra, bëshin kampanjë, njëna për pavarësi, një opcion, tjetra për ndaljen e ati procesi. Keq përdorimet votës u vrejtën edhe në Shkoci, dukeshin, dhe me thënë, momente ku futeshin në kuti flet votime të numër të më të mdhaja, kishte ku i mshefshin ato, dhe më thënë, kishte pamje video që e tregonin, e dëshmonin atë, që i merte ato fome. Nuk janë një sigur se në autoktone, ato video shumë vështirë, pra në atë mentalitet të rritjes demokracisë, të të që vjeqare, që të i bëni ato punë. Kishte edhe unë... Ne hungë shpresën edhe neve që jemi në fillet. Unë mendoj se ishim ma te për montaj, se sa e realitet, sepse institucionet dhe je funksionojnë maksimalisht. Kështu që nuk jam i bindu se ka pas manipulim, fundi e sondajët e të regojshë, ndosha me i përqije matë vogër se pra opcioni betjes në kuadrë të Britanisë madhe është ma i fuqishmi. Me që dhe në Kataloni mund do dhe kundër, për shumë katalones mund të shumë letë votojnë për shkputje, por edhe e nuk është asin farë tragedie. Ato do shputen, do... Por dalimin dërmjetë Spanjës dhe Britanisë është e Britania e përkrate referendumin
ishte kundër, por e përkrate. Kurse në Spanjë, qeveria spanjole po, i kundër vijet. Nuk e përkrate, por e kundër shtonëse, o kundër kushtetuese, por jo me agresivitetet do të bëjmë të incitetet. Agresivitetet shfaqen në Ballkan. Kështu që do të ndodhë e referendum, mund edhe të shkputet, praj do të jetë vetëm një shpallje deklarative, raportet do të vazhdojnë përsëri, bashkëpunimi aty kufi nuk do të ketë. Dhe më ndoje se më tashmën e afrët, ato përsëri do të jenë shumë të afrët, a kështu që kufini do të jetë vetëm kokën e njerëzve. E tash relacionet, linja e afrëm, apo e linja e mbesme, po shteti islamik si dhe si qëtë. Dukshëm do të dramatizohet muajve të ashmat, më shumë ku Turqia është obliguar të ndërmerë për aksione ushtarake dhe me forcat toksore, jo vetëm aerore. Pra, shteti islamik absolutisht ka lidhje me kush një farë islamizmi. Islamizmi është pra një fe humane, një tolerancë e zakonshme. Islamizmi nuk kupton prerje kokave, nuk prerje dhunim të grave, vrasje të fëmijëve e kështu me radhë. Kështu që unë mendoj se është një manipulim, një lloj si këtu, kur thire për shkak të qoftë pjesa Maqedona apo Shqipëria, jemi patriota, merrem me kriminalitet. Edhe gje pra, ne jemi musliman shumë pastër, kurse bëhen punë. Po mos janë imponime nga shërbimet ndryshme sekrete, pasi që flitesh që lideri i ISIS-i të Bagdadit të jetë me origjinë izraelite, këto din çfarë. Ka edhe analiza të tillë, ka edhe fotografia të dhëna me takime të ndryshme që cilët janë bërë edhe me Hebrej dhe me Mosadin dhe me, por nuk i asaj teme, nuk e madhuru si tezave pa i promovuar. Përsa i përket konfliktit Ukrainë-Rusi? Unë shpresoj që Rusia qëllimisht tash defokuson problemin, pra gjoja në Ballkan. Dhe mendoj se loja e saj përfundimtare dëshiron të jetë që disa republika, pra me shumicë rusë që janë në Ukrainë, të fitojnë autonomi ma gjërë dhe aty nuk, mendoj se edhe vetë Ukrajina nuk e kundërshton, por jam i sigur që rusët nuk janë gashmi të lishojnë Krimen, ma dhe nuk janë gashmi që të jepin status neutral. Në thënë Krimen e aneksuan edhe mori fund të e punë. Pa, ato thire në histori se deri vitin 54 Krimen, ka qenë pjesë rusës, ma dhe rusëshovi. Po, ja falë, pa, Ukrajina. Që që ajo dëshiron në atë të mos mbetet mbajtja e Krimes, shkelje e principeve të Helsinkut, pra ndëshiron shumë valë të ndryshme, që ta një qëllim që të mund bën kompromis më dhe me Krimes. Zoti profesor, unë ju falenderoj që ishi pjesë emisionit zonë e debatit, ne këtu do të përfundojmë dhe me shkresi dhe urime bajrami dhe juve dhe ekipit realizuese dhe shiqësve e kështu me radhë. Ashtu falenderit, unë shpresoj që sa do pak të shikuesve po afruan, më thënë, ndodhi të brenda në Republikën e Maqedonisë, por edhe më gjerë, kështu që unë edhe njerë ju falenderoj që ishi pjesë emisionit zonë e debatit dhe shpresojmë që në të ardhme sërish që kemi mësafir në emisionet organizuara këtu në TV Globi. Kurse juve të leshkues ndërruar, para se të ndajemi, dëshiroj që në emër tim personal dhe në emër të stafit realizues të këti emisioni, njëkosisht të gjithë të punësuarve në TV Globit, do uroj festën e Kurban Bajramit, duke u dëshkruar paqë dhe lumturi. Njëkosisht juftoj që të ndiqni reprizën e këti emisioni, që është nesër me fillim në ora 16, kurse ne do të takohemi javën e ardhme në emisionin e ri të zonës së debatit me mysafir të ri. Deri atëherë, mirupafshim.